Sa gota ujë duhet të pini brenda ditës? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shumica e njerëzve kanë nevojë për rreth 4 deri në 6 gota ujë të thjeshtë çdo ditë. Ndërsa rregulli ditor i 4 deri në 6 gota është për njerëzit përgjithsisht të shëndetshëm, kjo sasi ndryshon në bazë të sasisë së ujit që ata marrin nga pijet të tjera dhe burime ushqimore, shkruan Howard Elena, kryeredaktor mjekësor në Harvard Health Publishing, transmeton Klan Kosova, TV. Gjithashtu, edhe disa gjendje shëndetësore, medikamente, niveli i aktivitetit dhe temperatura e ambientit ndikojnë në konsumimin total ditor të ujit. Fatkeqësisht, shumë prej nesh nuk konsumojmë mjaftueshëm ujë, veçanërisht të moshuarit. Ne do t'ju ndihmojmë të kuptoni se sa ujë duhet të pini në ditë për të qëndruar të shëndetshëm. Përfitimet e ujit të pishëm. Uji mban çdo sistem në trup të funksionojë siç duhet. Plani 6 javor i raportit special të shëndetit të shkollës mjekësore të Harvardit për ushqimin shëndetësor vëren se uji ka shumë punë të rëndësishme, të tilla si bartja e lëndëve ushqyese dhe oksigjenit në qelizat tuaja, nxjerrja e baktereve nga fshikza ju e ndihmon tretjen parandalon kapsluku, normalizon presionin e gjakut, ndihmon amortizimin e nyjave, mbron organet dhe indet, rregullon temperaturën e trupit, ruan ekuilibrin e elektrolitit natriumit. Sa ujë total ju nevojitet në ditë? Për individet e shëndetshëm, mesatarja ditore e ujit për burrat është rreth 15-5 gota dhe për gratë rreth 11-5 gota në ditë. Megjithatë, kjo mund të nënkuptoj se ju nevojiten vetëm 4 deri në 6 gota ujë të thjeshtë, në varësi të burimeve të tjera të lëngjeve si kafeja, çaji, lëngjet, frutat dhe perimet. Faktor të tjerë që mund të nënkuptojnë më shumë ujë të thjeshtë, përfshin niveli i aktivitetit. Nëse jeni duke humbur ujë përmes djersës për shkak se jeni duke ushtruar, duhet të rrisni konsumimin e ujit. Individet që marrin pjesë në aktivitete të gjata fizike, të tilla si vrapimi, shpesh duhet të zëvendësojnë humbjet e ujit dhe natriumit. Temperaturat e jashtme, duhet të rregulloni nivelin e ujit kur temperaturat rriten jashtë. Në temperatura më të ngrohta, mund të ndiheni më të etur më shpejt. Shëndeti i përgjithshëm dhe medikamentet, është e mundur të merrni shumë ujë nëse keni probleme të caktuara shëndetësore, si sëmundje të tiroides ose probleme me veshkat, mëlçin ose zemrën, ose nëse jeni duke marrë medikamente që ju bëjnë të konsumoni ujë, të tilla si ilaçet antiinflamatore jo steroidale, ilaçet kundër dhimbjeve opiate dhe disa antidepresiv. Mosha të moshuarit nuk e ndjejnë etjen aq shumë sa kur ishin më të rinj. Dhe kjo mund të jetë një problem nëse ata janë duke marrë një ilaç që mund të shkaktojë humbje të lëngjeve, të tilla si diuretikët. Si të llogarisni sa ujë duhet të pini në ditë? Me qenë se nuk ka një përgjigje të vetme që i përshtatet të gjithve dhe marrja e ujit është e individualizuar, duhet të kontrolloni me mjekun tuaj për sasinë e duhur për ju. Nëse nuk pini mjaftueshëm ujë çdo ditë, rrezikoni të dehidratoheni. Shenjat paralajmëruese të dehidrimit përfshin urinën me ngjyrë të verdhë të errët, dobësi, presion të ulët të gjakut, marramendje ose konfuzion. Lëngje për t'ju mbajtur të hidratuar. Uji nuk është zgjedhja juaj e vetme kur bëhet fjalë për hidratim. Të gjitha pijet që përmbajnë ujë kontribuojnë në nevojat tuaja ditore. Madje ka të tillë që e përdorin edhe qumështin për hidratim. Sigurisht, ka shumë arsye pse uji është ende zgjidhja më e mirë. Mos harroni, pijet me sheqer mund të çojnë në shtim në peshë dhe inflamacion, gjë që mund të rrisë rrezikun për zhvillimin e sëmundjeve të tilla si diabeti. Shumë kafein mund t'ju shkaktoj nervozizëm ose t'ju pengoj të flini. Dhe pirja e alkoholit duhet të kufizohet në një pije në ditë për gratë dhe një deri në dy pije në ditë për burrat. Këshilla për të shmangur dehidratimin. Për të shmangur dehidratimin, pini lëngje gradualisht gjatë gjithë ditës. Një mënyrë e thjeshtë për ta bërë këtë është të pini një pije në çdo vakt, si dhe në shoqëri ose me ilaçe. Dhe dijeni se ju merrni lëngje edhe nga ushqimet e pasura me ujë, si sallatat, frutat dhe salcat e mollës.